Rrugëtimin në profesionin e tij nisi në vitin 1958, ku për më shumë se 6 dekada punoi pa u shkëputur asnjëherë nga profesioni i rrobaqepsit, të cilën e punon me shumë pasion dhe përkushtim. Është gjenerata fundit e zejtarëve në Shkodër. 77 vjeçari Hajdar Hysa nga Shkodra është ndër rrobaqepësit më të vjetër në Shkodër, i cili pa marrë parasysh moshës së tij vazhdon të mbes besnik mështerive të vet. Në dyqanin e tij të vogël pranë teatrit kombëtar në Shkodër kalon pothuajse kohën, herë duke qepur, herë duke i rënë fizarmonikës, por nuk i mungojnë as batutat shkodrane. Metri i varur në qafë, si duket, është simbol i këtij veterani të rrobaqepsisë. Në derën e tij të dyqanit është shënuar rrobaqepsi për burra dhe gra. Trokitem në derën e këtij mjeshtri të kostumeve, ku derën e hap pikërisht Hajdar Hysa. Noni zëj, si jeni? Mirë, jo, mirë jeni. Faleminderit, si shkoni? Mirë se keni ardhur. Rrëfimi i tij na fascinoi. Në një moshë relativisht të madhe, ai ka një kujtesë të jetë të ruajtur. Portretin e tij mund ta përshkruaj me pak fjalë. I qeshur, mikpritës, i matur, por edhe njëri i humorit që të bën për vete, siç përfitoi zemrat e shumë shkodranëve, të cilët me dekada drejtohen në dyqanin e këtij mjeshtri të madh të kostumeve, tek i cili kanë besimin e plotë. Miq të dashur, përshëndetje nga Shkodra e bukur, nga një dyqan këtu i vogël, por që ka një zemër të madhe. Këtu, në këtë ambiente, kemi një person, është gjenerata fundit e zanatlive të rrobaqepsve. Bëhet fjalë për një 77 vjeçar, është Hajdar Hysa. Po, kush është ky njeri? Pse neve rrugtuam dhe pikërisht u stacionuam sot në dyqanin e tij? Do shihni pas pak. Zotri Hajdar. Unë. Mirë se gjetëm. Mirë se na keni ardhur, dhe pa kam nerin më që begenis me ardhur. Ishte kënaqësi. Kam një nderim të madh, një respekt shumë, që më keni vlerësu, si thonë. Kam një jetë të gjatë, një jetë 60 vjeçare, që unë punoj këtë profesion sot. Kam një vullnet me një dashuri të madhe, si thonë. Jam mësu me punu, s'mund rri pa punë. Te na thumë e kam me të leme, jo me të bleme. Po, unë tash edhe unë e kam si dhunti, na i thojmë na. Kam pas vllanë, si thojmë. Po, do të thotë keni trashigu. Trashigu. Ka dek, pasar me 88 vjeç. Deri ditën që ka mëllësyt, a i ka punuar njeri. Pra ditën që ka dek, në gjumë ka dek, bele, laj. Me thanë të drejtën, unë prej ti e kam zenatën, ma tepër. Prej ti e kam. Unë me dëshirën teme, shkova, moda ka kënë, ma vonë u bon speciale. Ati punova, me thanë drejtën, kam punu 10 vjetë në speciale. Masë kam punu në dega shërbimit tjera, për shumë kategorisë parë. Kështu a qute. Aty unë fitova me mjeshat të mirë experience, sa ma unë do t'i kujtoj ata në gjithon. Sot një pjesë janë gjallë, një pjesë 2 vjetë të ndek. Por s'mund të rri pa i përmanë, që e thojnë, që na kanë mësu, na kanë dhanë me shpirt, na kanë dhanë zenat. Dikur thoshin që mjeshat tjerë disa, si thuti, kanë prej me metër për smrafshët. Pse? Thuti, për mas me adhonë zenatën, që ata me punu në të kohën e privatit, që vajen privat. Kur hine në kooperativ, bele do flasë për një këtë mjeshin që ka prunë gjaketën, me ka ditë një person, tja gjaketa është 14 vjetë që ja punu
në punime kategorisë parë speciale, edhe farë kategorie e para qëtja, një farë barindajtit. Kur merdi më tha, tash një 2 ditë ka që më ka thonë, o mirësër, kam një gjak, kam një kostum, po nuk më vjen, jam shënosh, kam 40 ditë që e kam qepë. 40 i thëmë, ashtë në gjenë i thëmë, mërë se kam vesh asë 2-3 herë vetë mu. Atë ko, si këna kënë e rushe me raste, më dhëmë të mi vesh, se e kam bo me gjek. Atë kostum, më thote këtë kliendi mu. Orfenaj, edhe për periudat të vështira të kohës së komunizmit, ku për të qepur një kostum, është dashur e gjithë paga mujore. Rrallë kush ka pas mundësi të asiguroj vetës një kostum. 1 metër shtof kushtonte 4.500 lek, sa ishte edhe një roke një punëtori. Zehesja ka filluar qysh kur ishte fëmijë, fillimisht duke ndjekur kurset të robaqepsis, që u organizoheshin në atë kohë, ku shumë robaqepës të njohur e kanë pjekur zanatin e vetë. Por tani situata ka ndryshuar. Nga një numër i madh robaqepës profesional, si duket ky ka mbetur i fundit nga gjenerata e tij. Sipas Hajdarit, në Shkodër tani ka shumë pak robaqepës. Kanë mbetur vetëm ata të cilët këtë zeje e kanë trashëguar nga prindërit apo gjyshërit e tyre. Për me dosh me qep një kostum në atë kohë, a dosh me punu një punëtori thjesht, për me bo një kostum. Valë, mund të thush si e ka mundësi. Po, në atë kohë ka kënë një stof, 4.500 lek 1 metër. Pra, edhe i vazhmëni, edhe i noshe që ishe diçka më në gjene, këj i vazhmëni, kurse të i shkreti, se do të mu martu. Ishte më tërë, s'kishen qënë. Pra, kurse të paret, ose ka hi, kina thonë leturi për para. Ka kënë leturi, kina hi, nërmare ka 500 lek, ka 1.000 lek. Pa atë leturi kina bo 1 loj 1 vjetë. Për me bo një kostum, atë dash, unë, me bo 1 vjetë, për me bo një kostum. Pse? 500 lek, se doshe me amër, però 500 lek që ne kam hek, e kam qunë leturi. Dhe kam marrë për bjen fjalla, 50.000 legal, 20.000, 30.000, si kanë kënë, si mas që janë punëtorë që kena pasat në kolektivin. Unë për vetën teme, jam të foltash, arritëm me bo një palto, po, me leturi. Po si e bona, hinë në leturi 500 lek. Thaqë, pa bë një palto, ishe beqarë në të kohë. Ta kemi e thaqë. Se djetë si vjen koha. Qa bona, ishin bashkë me vlezit, tanë zbashkët. Me fjallë, nuk ishe, me thonë se, pa rri, pa hangër, ose pa futën më leturi, e du me bon këtë, jo. Se kishe problem, e lenshat 500 lek, nuk shiqoshin mu. Pare që me qu fiksa, se 3.000 lek ka kënë punëtori i më i mirë që kena marë, 3.000 lek ka kënë me punu i punëtori i fort. 3.000 lek. Unë hinë në lotëri, e bona, e bleva atë sopet dhe nuk e qova në shri. Si bona zasër, ku i bona sopris. Pa që bona? I thash njësët, në atë kohë, o njësët, kam dhe këtë stafë, thaj. U shënova, ishte stafë i bukër blo, ka kënë me vija tinda. Ishte vëllaj i gupit. Gupi ishte 5.000 lek metra. Unë këtë e mora 3.500 lek metra, ka kënë 3.500 dukur ka kënë. Dhe ka kënë një shqitës, ka dhe, i thomë, pasër me të Muhammed Salabeku. A ishe shqitës i moj mirë të më Shkodër. Njeri i majtë, njeri i respektushëm. Ishte shumë dyqana tjera të basmave e materialeve? Ka pas. Ja shumë, po unë më të tëmë në Shkodër, më të kënë 4-5 dyqane cilësore, kam fjallën në të. Mirë po, du me folë, që e kam në gjumë me veshte mi tash. Ka kënë kryetar komitetit, një farë Bilal Paruca. Qa folje e në radio? Në gjoni për populli Shkodrës. Janë musën e të njumit. Shqicuni, ma syni mu vesh fort. Po do të mu vesh, do shë mu martu. Në me thonë, lene luksin fort. Qa boni a i njeri? A i njeri boni
që e hoqi stofin 4500 metri. E bonit thjesht kostum 2400 lekë stof cilësor, e pruni në Shqipni, erdhi në Shqipni kë stof, u zhduk stofi 4500 lekë, u zhduk stofi palto 5000 lekë. Pra, këtu njerëzit, arrit me njerëzit, pra, edhe që ishte i batën, pati mundësi me bëjnë kostum, ma të lirë si thojnë. Keni ranë si ndonjëherë nga një regjimi, ju ka pa pengesa, keni pas dyqanin tuaj? Jo. Po diftaj... Ka 60 vjetë që merë një këtë profesion? Unë po diftaj diçka që thojnë, ai regjim, thamon sot që jam 77 vjeç, për mendimin tem, unë kam 6.000, në fakt. Mirë po, 2 natës, u qoshe me marrë 2 zhetamëll. 2 zhetamëll u qoshe. Ka herë me që të pagja? Shkarkushe kam pas rase që kam shkarku 14 arka qumsh për me marrë 2 zhetamëll. Se kishe plake me thamë daretën, në mosh ishte, hajde fmi, pa plaka do të i pikë qumsh. Edhe kështu unë, arrita shkarkushe, e shvicja në ditës, unë jam me fëmijë shumë, mundu dhe me mund po, ka herë, me që po që më delë dhe gjumë i vonë. Ma kishtë e rujti, se arrej kur, më thëtë mu, më ka medikja gjysh ishe qumsh, ma jetë për plakën i në ta marrë. Mos shkaj po a gjela i në pakte. Ka herë u marote, kam shëti të në Shkodrën, ku gjeni të qenë me marrë 2 ishe qumsh. Ta shti, aja ko me thanë drejten, shala nuk dhe në masë. Sot, ajë që punën, në zonë si thujnë, me mund, por di një gjanë bukur, se haraj kur për një mjesër tonë të vjetër. A di që në thotë e njëve? Ishte një farë një berisha. Këtë ishte malësor nga hani hotit, i varfën, zbath. Aso ja, e shovin këtë fëmin, se pas zjatë shumë, e zjasin, e shovin zbath. A i s'kishte fëmin, ishte oficer. Ka ken, në të kohë në hantë hodit, karrocë me 4 kuel, karroca. I thët, a ko prind këtë fëmija? Po i thojnë dikush, ko 5-6.000. Si i bënd me ma gjithë babën e këti fëmis, shkoj dikush, e lemërojnë edhe i thojnë, oni, aja, i thujnë, si ka thonë, e më zepa që i ka adis, nuk e di, e i ka thonë, morë ka ardhë, është një oficer ju kërkëntët, për djallin, që ka bo djallin, mos e ka gjytë me gurë. Jo, dhe, pa ka qëtë me ta mardhët, me ta pështu këtë fëmin, me ta marrë në Austri. Së mërë me a falë fëmin, e me moste që gjana, thotë, e nika, baba jem, në të kohë. Fëmija kuj ka kënë 7-8 vjeqë. Pra 7-8 vjeqë, kuptan si thonë, mirë si thonë, 7-8 vjeqë. Qa pojnë këtë? Djali ju jeshtë, sornan, do ma falësh? Kuj ka metë malësori, si të fali djali një ka thonë këtë? Morëm me këtë kuptin, ka thonë, prapa që juj, unë du me ta marrë, du me ta shkollu, nesër, herët e vunë, të ju ka marrë prapë këtë fëmijë, djali. Ha, bërë i thëtë ma jepë sënë s'kam të mi, ka thonë, edhe gjysë oret, edhe i orë mëllet kofini. Dhe nësë, dhe që me thonë ma jepë. Qofë falë djali, ka thonë. Ky, majori, oficer që ka kenë, i ka thonë adresin, edhe ka thonë. Nika edhe në përën niken, shumë në ka thonë edhe, në puni përën, edhe shkajt. Tash, që në të? Aja thirë të batë, këtë oficeri. E futi në shkollë, vazhdova shkollën, kryva shkollën, me novi diçka kjo, oficeri. Pa bëj oficer, se pas gjatë shumë, ja. Pa bëj dhugëritar, ja. A di mu mi shurte, do mi barë veqepsë. Që kë, herët e vunë, nuk vunë për bukë. Bukën e siguran. Qa në odhito? E qajtë i mjeshur në Austri. I tha, një këtë djallë e ka marrë prej Shqipnijet. Do më mësosh, unë pagu që sa të dushti.
Dakor ti të mjeshtri, u bo Nika 25 vjeç, 26 vjeç. Ky doli në pension oficeri. I tha në gjotha, Nika, ka që ka mësu, sa nesër është në gjeni me marë, me hapë dyqanin dhe me punu vetë, pa nëjmën teme. Ashtu i të të ky u shënu, ky. I kujtohen fjallët, i zëllon me fjatën e Niks, fjallë burnore, hajde të baba këtu i thët. I thët, atë ka marë malli për babën e për nanin e për vlezës e ishte njofë, se 7 vjeç mija i njefë të fëmë. Ka marë malli, të shkosh në Shqipni, atje, rë 1 muj, 2 muj, sa dushti. Kur ti u shmallove me prindit, u kënaqe me prindit uj, hajde të baba këtu, mund të hapin dyqanin ndjen, ku është dyqanin më i mirë që të punosh ti. Qa nëlli këtu se? U mëllë kufini. Nika metin Shqipni. Meta në Shqipni. Sigurimi në të kohë, me thonë, nërë dhe shtu kohë, kanë sistemi në të kohë. Para mrapa. S'ku të zote Nika u rushën, Nika mas flasën dhe i fjallë. Si kështu atë gjene e matanë, si kështu. Maso shakabim që di unë, Nikën edhe e patën internuk duket si familje. Po ma bunë, i vlaj i Niks era dëshmor. Ishte u bo oficer në të kohë. Ishte. Ky u bo familje dëshmor. Që nga thote Nika neve, se pa e zjata shumë. Në gjoni marquna, mos kujtoni se ka si mita në përthara. Tash, ky kuptin është një fjallë e bukur. Demek, që ju, i shtetit, mos kujtoni se është fush me lule. Atje ka punë shumë, atje duhet me punu shumë. Nga se jemi jashtë, pyti Nikën, Nika ka pa ropë në sinë. Pra i ta fjallë që jam sot 77 vjeç, e kujtoj këtë mjesën, si ky mjesë ka punu me vlanë të ndështi. Gjilpëra, gërshërët dhe zhurma makinës janë bërë tashmë shokët më të mirë të ti. Ajo zhurmë e cila sa herë që i bie, i kthen pas kujtimet e ti dhe nostalgjinë e kohës së kaluar. Sparit në zonësi, pikë sparit e në zonë, që me fillu zënatën, a dosh me lidh gishtin. Qa kjash me lidh gishtin? Ne i thunë thymje gishtit. Pra e kam lidh gishtin, unë kam dhe 9 muj në zonës. Kanë kënë në të kohë, kam lidh një këtë gisht, e kam lidh me 5. Sa mëjnë të ma e moshe, mrama, edhe mrama kam pasë rasë që kam pjetë me gishtë lidhën. Po pëse është? Për me thygë, për me punu, me këtë, me punu kështu. Kurse gratë, nuk di me punu, po kapin gjilpanën, praktikisht, ja. Unë e shty kështu, qyre, tak, e kapi kështu. Gratë, nuk kanë pas durimin me thygë. Rase të radha ka pas një grupë që kanë punu në moda, si ka përdorë këtë që pa të mundy, ata kanë po 2 gjana, mirë po ka pas unë gjekot, e ka po një kështu, edhe ka po kështu, e kanë që. Aja ka ke një zemëllën, kurse unë e kam qilën, unë punej me këtë, nuk punej kështu, si punoshin gratë, kja ka unë gjekot. Pra në një ta zenata par është një tja. E dyta, për me bo një birë, po bo një birën kësë, ki prish kostumin, t'lumëshin kratë, ka bo mjes dhe tanët mund, ja, një gjaket, është bo me dorë. Nuk ka pas makina që janë, po, është me dorë kja, komplet kja gjaket. Edhe kja bira më falni, po jë spjegoj, po e qonë, zanësi, a dosh me mësu, me bo një birë speciale, pse, po e bo në unë një këtë birë kësë, sa 2 mjesë ta kënë qëndis, kostumin kja banë në figurë, dhe
I ku kostumi babane ke shpozitin meu. Ne I thonë me pasi. A të ka ndonë me prish ndoj kostum? Jo. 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 Po mi djek, pasi, ka pas rase këtë ndëgjon, që kja zënat. Një njeri mund thushun që punojnë tash 60 vjet. S'ka njëri që s'ka bani. Po, kam pas rase edhe sot. Kam marrë me prej një palë pantalona, ose mi shkurtu. Njerëzit kanë ardhë, ose gabimisht, kam shkurtu gabimisht. Ma dosh me ble copën. Ose, kam lanë një tjetërit. Ja tash I praktikisht, kam një rast tipik. Një rast tipik këto, urna. Ky është një polic. Una, jam të I qep, tesha policit. Sot, mi ka apruvo mjestër, me thonë drejtën, kena me të pagja, a marrë me thonë, po, kena me të pagja, më janë shky teshat, edhe nduhen edhe nosh edhe 6 muj, 7 muj, nuk ma normen. Pro, janë shky teshat, janë vjetëru, se I thoj. Pra ne mu më ka apruvo 2 palë me qep. Ky. Bukur fort, edhe janë ta me sharita që I vejnë këtu. Tash unë këta. Shofim pak si e puna. Po, kja është një procesi, ky procesi dhe në punë, është në fillestare, ja unë kur shkaj në gjysën do t'ja vejnë këtë. Po në rrallë parë jam në gjete, të prej një gjaket. Do filloj me prej një këtë gjaket. Kja është për parca. Ky zotnia ma ka për unë 2 copash. E ka gjetë, urna copa tjetër, tha mjesër, ma shiqa, a mund është me ma të zerë? I thamë, unë du copë 2,70, 2,80, juve ju shkanë 2,70, I thamë. Po dizionë se kishte 2 copash. Unë kam 2 copash me të mujnë. Zotni, I thamë unë, ma bjerë, ma qitë, thamë, ta shafë thamë njëra. Kur ma dzori zotnia, e mas, ky ka gjatësin 74, pero një to 75, unë ja kam lanë 77, me kenur mrana për mrana. A kuptan? Se gjatësis kam që mi ba, po ma shkurt me thonë, a marë mjesër, pa më duke si e shkurt. Po marë, e kam dorë. Në tash e kam dorën, kur dhe bëj provën, ma vonë me më thonë mu, kur bëj provën e parë, me më thonë mu provën e 2 ose 1, apo ma shkanë edhe pak. Ose një, unë kam vunë pasyrë, tash unë që kam me të mosë, unë e kam prejt ashtu. Unë të së mund të lesë stadar me këtë. Nuk të shojmë si e pret? Po si, tash unë kam bërë visatimin, si pashim një vetë, kam bërë visatimin, unë do filloj, kjo është shpina. Kjo është shpina. Edhe filloj prej shpinë si do. Ashtu dhe. Këta në kujdes, në thojmë kështu, kena një fjallë popullore ashtë, mjeshtrat, me mod 10 herë me prej 1 herë. Bone I gabim këtu, I ku sofi. Tash unë du me dalë të konfeksionet që janë sot që shepen jashtë shtetit e që të ty, këta nuk I lanë rezerva. Një kjash e rezerva që na I lam, unë preva shpinën, hoqa shpinën. E lam këto. Tash jam të prej për parcën. Kja të quhet për parca. Kja është rezerva. Një do është marën të stovit është. Unë e ikë këtë. Sa te për. Zogjon është lukuritur, si thojnë.
po e more mosën, baza është, po e more mosën mirë, edhe këtu s'kam që me gabu. Po e more, po zidi me marë mosën, ka maru kostumi. Çfarë ke qef më tepër? Çka dëshiron? Çfarë qef më me knesi? Unë- Kostuma femnash apo mashkull? Jo, unë qepi edhe për femna, Edhe për femnë. edhe për bura. Zakonisht, unë havra nuk qepi. Palto grash, funda grash, pantalona grash, pantalona barzës. Si pas ti, kohë me parë, ka pasur edhe të interesuar që kanë qepur pantalona si pas dëshirës së tyre, por me kalimin e kohës, kjo ka ndryshuar. Tash të gjithë, po thuaj se i blejnë të gatshme. Me që gardaroba çdo vit ndryshon, edhe rroba qepsi, që është ndër më të vjetrit në qytet, mundohet që t'i përshtatet kërkesave të kohës, sidomos rinis, por shpesh ndodhin edhe të papritura, si që rëfen vetë mjeshtri i kostumeve. Mirë po sot është një kohë që i kanë ardhë, si janë të rejat, e shaf edhe në, unë tu i ven një vrejtet madhe. Pse thuj pa fletë? Po si ka ja punë, kur e ka një zotni, ka kamen 44, ti ma ban pantalonin 6-17 centim, ose 18 centim. Kur dele i zotnia, falni, del karikaturë. Si? Po jo më duhet me shiku edhe sa është. Jo është moda. Si ka moda? A e shkën në bas trupi që keni. Ju përshën me bon pa bjen tjale, si pozoj me bon një minifund, si thonë. Se kështu për para ne kena thonë zving. Kështu ka kënë zvingu. Unë i për mi gjunë. Me dalë sot janë të trejat flasë deri tu. Po sot tërën nuk ka tërën, ko i këtërni. Po me hymë tërën duhet me të marë hopa për me hymë tërën, A ka burë në që me që ka me hymë tërën, si dojnë. E kam tjallin këtu një thjesht. Sot veshja duhet me kënë serioze një. Ta të rritë, si i shafë, shkymë këtu, ma pru një vajsën, pru një balbalona, me riparu. Unë i shkreti, ishë një shkymë këtë shumë, sa këto, ishë 20.000. Edhe mirë, pra unë asaj, me thonë drejten, nuk i vuna me sapun, kolla të shkumësin, të është i, ku e të në timaj, unë e pashat kryesor, me thonë drejten, shkova me ulla një to për drejtë, një dy vend, një dy ana, edhe për shdo unë poshtë, tanë cop ishte. Kur merë dhe ata, o mjesër, që këtë po mjesër, që të mojë, thashën, ata fijet, thashën, bagu i pare, tha mu, shfarë pashë me ujtë i me, unë ka zënë pleve dhe këta nuk i marë për anë, s'kam ku me marë arën, u buona me nerë, i kam ble 40.000 lekë marë mjesër, dhe dhaj mu e me më përti, që ke pa që përteti dhe më saj, që ke që përteti, me bagu pare, tha mu, unë me bagu pare të i thaqë, po ti pëse së mdaj, tha, ku i pa të sy, edhe unë, u buona me në. I thamë, për mirë, s'kam prej qanë, që kejtë, unë tash do të humi kohë një orë, do të bëjta shumë një shket me gjilpan, me ta zerë e ta fjet, që i ki pas të në zhele, thamë. Dere si anë edhe rëgjik. Edhe unë i thaqë, ja qita një bet aty për atë. Që i qita një bet? Unë i mirë i kam në hëllë, i thaqë. Dhe jam bënë tash më djekë me shkërpës, deqë me bënë betën për talë, shka fotora me qepës. Ka që më ishe mërzit, sa zdinë gja kush me diktu. Pra, ja zënonda jonë e kena një fjallë popullore. Sa ka vrimin, ka në faken. Am kuptune ja? Thot se përfitimi nga kjo zeje është shumë e vogël, por nuk të len pa buk, me gjithat nuk mund të heqë dorë prej ti. Bëhesh mjeshtër i pavarur, mban veten dhe familjen dhe nuk bëhesh bare familjes apo shoqërisë. Shprehet mjeshtri i kostumeve hysa. Kja se natë është me majtë fryme, a ma është një zënatë e bukur, se unë nuk është rindore në kujë. Tha që dhe jenë parnërëj zotin, që unë sot jesë e pashesmen, pa du me shitmen, por shokët e mi e kam lënë këtë zënatë. Që kanë të gjithëm shokët të në gjenë moshteme? E kam lënë dhe, s'kam dorim madhe, si mos ki dorim thëmë ti. Një djallë i ri në shumë më i më zanë si jemë që është i të instituti. E kam lënë edhe unë thëtë. A i mirë me në taqë. Si më e kënë në se në ka punu në modë, trupë s'ke i taqë. Po më në në plakë 77 vjeqë. Po kush dhe punojnë në nesër taqë? Po jo mërë thëmë, ti do punëshme. A gjina, kush ka me punu thëmë se? Një ta stovë në valë që janë të ushidi tu, 22.000 lekë,
ban një stofë. Qa në dhe shëtë? Unë me nërgjeset plot, të thaqë, unë deri në duës kam shku me gjithë Kanavacën. Aja Frazelin, si o mërë mene edhe ju gjithë një profesionista, kjo stofë mund bojnë 14.000 lek metri të stofë. Unë e kam shumë kalaj me avun Frazelinin, edhe me njët me Frazelin, edhe të zinë gjënë se që në këtu. Nuk shkan asë një muj, aja Frazelin, me ta zonë një shi, aja fillon shkan një të kretë vjellë, ploqka, edhe vend klenë, dhe o zati mu ma prish kusumi, dhe. Po mirë, më rësusë në të thonë, mi bon Frazelin. Unë i thonë klientit, nuk po ne i thonë me Frazelin. Pse? Jo shtetit, janë fura, janë postafat, që e fusin komplet për parësin, dhe fusin një ty, aja e njërin. Aja së, po që del, nuk ka elektricitet nga në profesionale. Aja rinë si me kënë drasë, si me kënë kumpësat. Ashtë me kënë abatës, nuk ka Frazelin kja. Rinë gjithmonë elektricitet. Kurse aja, rinë e njërime si me kënë drasë, si me kënë njëri, si me vujë kumpësat, si me kënë këmanikin i tërë. Shtu ashtë. Pra, unë e bëjt me kënë abatës. Tash një këtë dhe ta gjenë kënë abatësën ati për solit, edhe unë dhe bëjt me kënë abatës. Ta shofim pak procedurën e qepjes? Me kam, nuk e kemi avu. Po. Aja me korrent nuk mund të përcaktohet, si thujnë, se nuk mund të zotnoj me dash me bon të gejla motin, aja i, shkan të gejli shtanë. Kurse me këtë, unë e pone me kujdes. Sa vjeç është kjo makinë? Kja është e kam ble, ka 45 vjetë që e kam këtë makinë. Ashtë makinë neki, italiane, makinat e para, këtë qip ullkur, këtë qip, ku ashtë motrasha, bele merë dhe një klient, thëmë njësër, du më nërru këtë jaken, pësaj, me thonë drejten të bashkë, kjo ashtë, zia po më ponari, pa një prof, janë rova gjelpanin, edhe me i thojmë 18 që i vune gjelpanin, tash, me nafë, ma pone, thojnë singeri, kjo e ka lënë singerit, unë e kam në shpi singerin, nuk më qep atë qëtarë sa qep kja. Me më dhonë 3 fluta, i tash mi vunë rësht të reja, a e mërë flutër në të re, a mërë këtë? Ja, i ka mërë këtë. Aja është e mira flutëra, është pijake, gjana të fjeshta, po ja. Janë dhe ma kam një makinë, një aty, kam një makinë, e kam atë mënë, ma kanë përu me thonë drejten, një shqipë, është me korrent. Për qa është e makinë? A e me qep, bjen nga i, një thonë me qep qatë qava, me qep i këmish, po me qep gjana të rashe jërë. Edhe pse, dal nga dal, po i afrohet moshës së thyer. Duart e tia të vyeshme, asnjëherë nuk pushojnë. Ato punojnë, njëjtë dhe sigurt, si kur ai ishte në kohën më të mirë të rinisë së tij. Nuk i mungon as energjia pozitive për të cilën është i njohur në Shkodër. Po kalove për skaj dyqanit të tij. Pos zhurmës së lehtë të makinës qepëse, ndëgjon edhe zërin e fisë harmonikës, që e ka pasion. Aty ai dëfren, largon nga vetja, të gjithë energji negative e cila akumulohet duke u përballur me shumë sfida të kohës. Kam pas profesorin tim, ai ka adeksot nuk jetën, Zidi Barbullushi. Ky njeri me shpirt do të me ta dhonë, nuk njëtë me kalu një ushtrim. Ka pasra që i kam shku për shembull në shpiti. Që më thamë muaj, kur ju shkova në fillim, pa e thamë të vërtetën, ka që kishe me pasion me shtu, më thamë falë, tha djallosh, kam kënë moshën, që thamë të ishtë 17 vjeç, kam kënë ato. Vjen kësë, më thamë muaj, më provoj, se vjen veshi tash në pleqni, mu s'ma ka marrë mendja. Nuk e ki veshin sa duhet.
Unë se di që këtë mund që ka me pas veshën për muzikë, janë, o profesor, i thëmë unë, ne pa vazhdojmë, i thëmë, milion e lanë ka laj, po pa kam qef. Po mund të bësh inxhinieri mirë, mund të bësh ROBCP mirë, por kja ka një veti tjetër. Duhet me pas veshën për muzikë, a i mund. Mund me ta, mirë, tha, e vazhdojmë, tha. Me si ka që me pasën të madhe pasën. Unë vazhdova ushtrimet, ishim sot që i maj mënë, si sot që i tash, kena ke 26 nxanca. Kena kry shkollën e muzikës të rrivet, 6 vetë kena kry. Pse ke ba? Tash thëm një pyetje. Vullneti është një gjonë që i thënë të gjitha. Njeri që ka talent, po s'ka vullnet, bjen boshke atë unë. Unë jam prej atyne të ashti, që nuk e kam atë talentin sa duhet me kenë. Po më thënë një fjallë profesori. Ka marrë një kohë, që ti do lodhësh, dhe me boj pjesë të ronë, nosha nuk mundësh, do hash me vedit, do bosh me nerva. Ta fjallë një tha, profesori. Bashe ushtrime, edhe shkoshe në shpiti kam pas rase, profesor më falë, a bën një mjera një ti ushtrim, se ta pa më qanë nesër, unë s'ta pa di me bo, se kam kuptu mirë. Po mërë, po si, u lukto. Edhe të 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 shko, unë i punoshën punë, deri në 10 namjes, pipipin, o të të bëj, o të më desë këto shte. Aje po më të, aje që kishte veshën e kapte njerë. Unë pak vushe, pak për veshët. Arrita unë, në drejten, ka ke një barduldani, sot është një i vjetë maj mos se unë, kishte veshën, edhe bëhet talent kishte kë. Po ishte familje persekutume. Kë. Nuk e arritin me vazhdu shkollën, nuk e adhanin me vazhdu në Tiranë. Ishte shumë nxancënje, ishte talent, dhe kë nuk vazhdoj. Edhe mori dhe saksin. Mori 2 fizharmonikës edhe saks. Ishte veshën. Qo bardi, mësim, sa rekore, merë bardi se kishte studiu mirë. Pse i dhe të kështu të kjo rritë po për e ka ditë? Dhe të mu qoj dhe rritë. Unë qo me bëj për smajt. Mërë shëndë, unë kisha në djenë dhejtë, o mi ba s'ka. Fillohu unë me ece me ba, pra me vullnetin që i bota. 3 vjetë rështë kam ba, një ditë s'kam më ftofë në shi. O lirova në ushtëri, kam rapi Zalmanikës. Kam shumë nërë dasë më vonë. Fillova u qila, fillova unë me ardhe, me ba, arriti u takova me profesorin përseri. Prandaj pa mban një të pyetje ti mu, pse me 2 fizharmonika? Unë e kam pas vlekët fizharmonik, edhe këtë e kam, kja është fizharmonik gjermane. Kja ko amëtsin tash. Robert Radoja është një profesor, një pianist i matë në Shqipëni. Edhe ishte të ra një pjesë lullës së majitëm. Me rasën e 85 vjetorit të Tonin Dajis, a i sot nëmëron, kodek, profesor i madh, kompozitor, edhe në gjënë të i ra një pjesë lullës së majit. A i me të vlan, e di, në gjënë mu, në fizharmonik. Në lëmër dhe tiherë, i të ti, po në gjë fizharmonik. Esë më revloj, ta ba menja muzikë, thët, është kaset, thët. Nuk e shefet se ku janë makinët, a thu mërë, thët. Unë prap të i ra, se di që gjënë, se kishe pa, profesorit. Mirë po, në të kohë, po vjen të dyqani, kam pasi dyqan tjetër më nëjë. Mirë nama mjeshtër, nishto, si pa më shqipni, unë në të zërmanik në ka, u qoha për nërim, u qoha në kam, i thëmë profesorit, profesor, mirë se në ke artëm, mirë se dekenisë më në artë. Në gjohë tha, të në gjohë me një vëmendje të madhe shumë të. Asë një gabim së ma ke ba. Po në nërsë, me gjithë si ja punë e ju. Profesori tha që unë jam një amator 5 meqë. Krasim, jo, tha. Tu tha ka punë notë, tha. Nuk ka punë veshët, tha. Me difto si më dhe. Po jo diftoj tash.
Kur kam njeri, kam bën një shkollë të thjesht, 3 vjeçare, sot e bi për qef. Tekstin e ka bën asnën kalaja. Kalas Shkodrës ja ka kushtu kë njeri. Sa kanë tjera, perlat që ka bën kë njeri. Njeri i nërërum, i respektum. Krenaria Shkodrës. Ashtë përbor. Pa, unë do filloj, hengu ju në Shkodan, ka kënë gjithmonë fillestarja me Pizermanit, kanë lujtë, masaj kanë hi këngë popullore. Unë do filloj, tash ti fillojmë këngën popullore gjithë në radhë. Ja ishte kënga e Biknajs. Nun, Palok Kurti, një kompozitor, edhe kjo i madh, ka bo shumë këngë. Edhe historinë e kësaj do flasë 2 fjalë. E atë, që do thush? Unë do thëmë te. Palok Kurti ka shku me mësu një nxënës. Një nxënëse, aja nxënëse ishte një pasanikut madh. Shkaj një mësu në piano. Mi më që nuk du. Nuk, cikë. I adhi sa i bajs, si kur fillan bjen, si thunë, a thunë mërtët, këm profesori pa ma danë vajzën, po kjo është i varën. Ja, marë vlo se ati unë. Në nesër, i thët ati e thërëtët pasrusin, qëtëtori që thunë atë kohë, hadi këtu i thët, kur të din Paloka nesër, ke për t'i thonë, deri tu balë ka mësu vajza. Ta pa shovim, ta pa boj ma volë. Këj mërzitet Paloka. Në fakt, Palok si një qeri, tja vajza. Sikur dhe Paloka dote, gjithë një në zemër. Po mjë shos alot nuk i kështë sfaqë. Po dhe kja dote Paloket. Po dhe kësaj gjithë një krimi, se dojë. Qepën këj plako, këj pronari, këj, që e thojnë, pasoniku, shkën e fejon vajzën me një trektar, shpet edhe martan. Shokët e Palokës e din se Paloka i ka një krimi për këtë vajzë dhe nuk i thonë Palokës janë. Të dhënë darsma. Hënë gjitë shokët e Palokës me orkesër, kanë shku të kë, sa bukura ka dhe nusë, edhe me kënu. Kanë ullë deglat në tokë këta. Që i do moj, ka thënë dondëri. Ja, vla, natën i mirë, nësë nuk në shkanë hengu iqë. Si më nuk shkanë hengu? Po di se kam thirë tonë të njësë. Po më thirë, filani një ka dhënë këtu. Hengu, në nuk e pashdojnë. Kush është e Palok Kurti? Po ku ka shpinë të më? E ka në filan tonë. Po mos i boni so. I thonë të shta orkestra. Shokë se nosha nuk vjen. Mos i thunë për këtë vajzën. Për këtë vajzë është filanja. Se nuk vjen. Një mos për i bëmë so, shënë këtë është. Rëndëri. O profesori, kam thirë të anët milet, ata shokë tu, e kanë lanë hengun, fillunin mirar, nuk shna shkën hengun eve. Do në filanin, do në gjithan juve.
Po kur rinë me shpitët, kur rini, ku jenë? Filandan. Ha dhe se pa dhe. Po a di gjanë ky, se është aja. Sa një nën, i thonë që eshin shokët, o palok, a din kush është? Kush është mërë? Është Pilana. Ky o paj me njëherë, edhe o ma pak me nerva kështu. Mirë, thët. Unë do filloj, thët, ju mos i bini herë, thët. Kur doli nusja, sa bukur në ka doli nusja, sa ka doli, nusja të i ka ra. Nusës një tik në tokë. Tokë, nusja tik të i bjen. Aty për aty ka qitë kangin kë. Për mu pasan kënë kismet, që ti me kënë e tjerakuja. Edhe ashtë kongë një tu e kam me notë. Pali. Orna. Kja është me notë, kja është e provume, që unë i bidhe me vesh. Po, nota është notë. Taş filan. Taş evet. Mekenti eterakul. Sipas tij, rrobaqepësit dikur kanë qenë të njohur dhe shumë të kërkuar, sepse është dashur me ditë të tëra të presësh rrallën për t'i qepur një palë pantolla, kurse tash gardaroba blihet e gatshme dhe vetëm intervenimet e vogla bëhen tek rrobaqepësi. Vite më parë, Shkodra ka pasur shumë dyqane, mirë po tash kemi ngel me numër të vogël, sepse nuk ka punë. Blejnë rroba të gatshme të prodhuara në konfeksionet e vendit, por edhe jashtë në vendet të tjera, e sidomos nga Turqia. E din që kjo zanat, në fakt edhe zanat e tjera të vjetra, janë pothuajse drejt zhdukjes. Çfarë i kishi porositur të rinjt? Çfarë i kishi rekomanduar në fund të emisionit? Unë rrët parë herë, thash edhe herë që sot ka marrë një kohë qashaf që s'ka më gjetë një zanaci i mirë. Pse thujti? Shkolla teknologjike është e hapën, është 4 vjeçare. Por ajo shkollë në flasë me kompetencë, kam folë edhe herë tjetër, kam pas një mision, dhe kam thonë që në zot i fyju ata, as më lejohet me fyju ata profesoreshat, por ka ke një rrobaqeps, në imagjia i kanë thonë ati, a i ka kry, ka bon shkollë, profesor matematiket, ka kry, e las zënatën, që thoi, nuk ishte kush di me thonë dhe një zanaci, ose me punu në për speciale, në për moda, që s'pa du me shqitë më në tonë, por ai zënatën ka njohë shumë mirë. Një çfarë i kishi rekomandu të rinjve? Unë të trive sot i kishe ratu që këtë zënatë që thoi me shku, me mësu, me shku në shkolla që hapë shkolla teknologjike, por asë shkolla në i bajthire, kushtë që tjetë prej kryetajt bashkisë, kryetajt, që të qojnë një burë, të qojnë një burë që të mësojnë për burra. Thuti pa gra pse, ata bojnë, nuk janë gjene me dosh me bojnë një kustum për smarit. Për para kanë qu, kanë ardhë në rrobaqepsina, në Xhancët, kanë bë praktik. Sot i qojnë pa bjën fjalla, i qojnë procese që nuk janë konfeksione, me dosh me bë kustume për smarit, i qojnë me... A është sa me kalu kohën me të më. Unë flasë
Që që unë jam i mendimit që me qu në shkollë, Në trajnime, apo? me përnu se ashtë shkollë 4 vjeqarë, që me qitë se unë në padese me pashkoj. Unë më tepër kalaj dhe kohën, vjen një shok, vjen njëri tjetër, bëj një muhabet, nuk jam su me thonë me shu në klube, nuk e njef klubin unë. Ja, kam fizarmoniken, kjo është që mi hek ata të gjitha. Kur lodhen unë, kja si kur unë shlodhen, ka bibi fizarmonikës. Atëherë, zotri Hajdar, falenderit shumë edhe njerë që sot pranuat të bëni dhe ju pjesë e këtij emisioni. Shpresoj që teleshikuesit tanë do ta kenë shumë interesant këtë rrëfim, e sidomos kur vjen prej një shkodrani të vjetër, një robaqepsi të vjetër. Të uroj shëndet dhe gjitha të mira. Ju falenderoj shumë që begeni se erdhë, jam mirënjohës, si thonë, ju falenderoj pa masë, thonë. Kështu ju ndoqët edhe një emision portreti këtu të realizuar në Shkodër. Unë ju falenderoj për vëmendjen e treguar, ndërsa neve takohemi sërish të hënën mbrëma me një tjetër protagonist. Deri atëherë, mirë beqi.